Ritet vëmendja e turistëve për Muzeun Oriental Bratko në qytetin e Korçës, aty ku çdo fundjavë numërohen rreth 50 vizitor, të cilët zgjedhin të kalojnë disa momente me koleksionin e famshëm Oriental, ndërsa shumë prej tyre zgjedhin të, të marrin si kujtim edhe një album promovues të këtij koleksioni, i cili ndodhet pranë këtij muzeu, apo edhe librin e shkruar nga autori Kristaç Balli mbi jetën e shqiptaro-amerikanit Gaço Dimitër Mborja, i cili është edhe dhuruesi i objektit dhe koleksionit të veçantë që ndodhet në këtë muze me tekst shpejgues në gjuën Shqipe, Angleze dhe Frënge, kjo album siel edhe përmes fotove koleksionin e Muzeu të Artit Oriental Bratko, i cili përbëhet nga redh 400 objekte interesante dhe originale. Arti dhe etnokulturat kulturat në të i përkasim vendeve dhe popujve aziatik, të Japonis, Kines, Indis, Indonezis, Malajzis, Iranit, Persis, Rusis, e madje edhe Nepalit, Burmës dhe një piese vogël Europës dhe Amerikës, eksponate dhe objekte të mi interesante, prezente janë ato tradicionalet që lidhen kryesisht me mitologjin, besimet dhe spiritualizmin aziatik, si që është statuja metalike e budës, shiva, parvati, bie Himalajës, përëndis elefante të tjera, koleksionet të ndryshme, maskash prej druri, armë, thika e shpata, piktura kineze në mëndafsh, vegla muzikore të vjetra harqesh e frymore, mobili antike të polikromuara, veshje e armatime samuraj, porcelanet të bukura, objekte të kulturave të dinastive të ndryshme të tjera. Me interes historik, është edhe një piese e koleksionit të madhë fotografik, që paracit personalitetet të shquara të kohës, si presiden presidentët amerikan Truman dhe Eisenhower, generalin e shquar amerikan Douglas MacArthur, perandorin japonez Hirohito, perandorin e Etiopis Haile Selassie, mareshalin Tito të Jugoslavis, u dheqësit e Kores, Kambodgjas, Vietnamit, Filipineve, Tajlandës, Kinës, shumica e fotove të të cilve, i është dhuruar me autograf original, vet autorit, edhe pse modest, Muzeu i Artit Oriental Bratko është një pasuri që i e plarmimi e disit kulturore muzeor kryesor të Korçës, por është gjithashtu edhe simboli i një akti të lartë humane qytetar, nga dhuruesi e filantropi Mborja.